O momenti me Ronaldo nga që një papar. Ajo, okay, që më perle, te kam thënë. Një papar. Qeshim, unë i them gjithve, sigurisht ajo ishte një gabim televiziv, nuk diskutohet, sepse unë s'kam për qëllim të fyje as kënd në emisionin tim. Po ishte fan, ishte fan. Televizioni ka dhe këto momente. Detyrimisht, unë e humba, sepse ai po fliste në vetë të tretë për veten dhe ishte momenti im i parë që e njihja. E kisha të ftuar në studio dhe ndërkohë ishim duke diskutuar për persona të tjerë. Pra, gjithë filli bisedës po të hysh, se tani memet e kanë shkurtuar si kanë dashur vetë. Po, flisnim për një person tjetër në intervistë. Po flisnim për njerëz të tjerë dhe ai foli në vetë të tretë për veten dhe unë në atë moment. E humbe, po e humbe një moment. Ka qenë shumë e bukur. E bukur ishte. Çfarë ndodhi më pas? I hypa makinës dhe ika në himar. U zhduka, se thosha o Zot. Tani hajde. Kjo është përgjegjësia. E përjetova shumë keq, sepse ishte im gafa ime e parë televizive shumë e fortë. Por njerëz jemi sigurisht në ndodh dhe transmetimi direkt i ka këtë gjë. Unë që të njoh, publiku që të njeh, Ariola, gjithë ata që të njohin e din se sa profesioniste je. Ai ka qenë realisht, unë kam shijuar si moment fan. Nuk e kam ti e quaj të gabim. Unë e kam shpresuar si gabim. Unë i ka një marë, mbylla telefonin të gjitha dhe nuk pranoja të më thoshte asnjëri asnjë gjë. Ndërkohë me një mik shumë, po shumë i ngushtë i imi në telefon. Dhe qesh dhe si idiot. Ha, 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 që ke bërë? I thashtë të lutem mos më fole dhe ti se nuk mundem, nuk e përballoj dot më. Ore, më tha mua, është super fan. Është fan, është fan, është fan. Thashë, nuk është fan, është skandali. Dhe është që mos më folë më fare. Dhe më binde shoqja e ngushtë. E vetë ka ndodhur Fedora ta shohësh video prapë? E kam parë më pas që ishte bërë meme, por nuk guxoja. Sepse po ta shohësh me vëmendje shikohet aty që unë vërtet e përjetova shumë keq. Dhe më binde keq edhe për Ronaldon, sepse Ronaldo u bëi kuq si lagoja, si lagoja. Deri këtu kishte make-up. Dhe pastaj u bëi kuq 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 flak. Sigurisht ai deri diku, më thon un tentova ta trajtoja me sportivitet që mos rrëshkisnim në sepse ai sigurisht bëri një batutë, jo është mosha, jo, do thash po, sigurisht mund të jetë edhe mosha ose.